Lidhim pak Milaim Zeka në linje. Milaim Zeka është si Zvicra, neutral. Të pyesim pak se si është gjendja në Kosovë, mendimin e ti politik, mendimin e ti për gjendjen aktuale, mendimin e ti për mocionin e mosbesimit, mendimin e ti për rrëzimin e qeverisë, edhe gjitha kështu me radhë. I dashur Milaim Zeka, të përshëndes. Përshëndetje. Të përshëndes nga shtëpia diasporës, të lutemi dashur hape kamrën, bjeri pak truse kamrën. Bravo. Po truse, po s'po truse. Jo, kur e truse ti, kjo truset. Urejt jesh mirë i dashur Milaim. Falënderit. Edhe ti, edhe familja juaj. Shumë falënderit. Të inkuadrova sepse ti je si Zvicra, Milaim i dashur. Shumë falënderit. Kur thëmë jesi Zvicra, je neutral. Po, ashtu, faktikisht, ashtu jam, po disa njerëz që jetojnë me thashë theme, jetojnë me paragjykime dhe perceptime, nga njerë më konsiderojnë që jam ajo në këti ose ati. Unë për vete, të kam pati ju gjujt Hashimit, të kam pati ju gjujt Kadris, të kam pati ju gjujt Isas, të kam pati ju gjujt Ramushit, të kam pati ju gjujt Albinit, tani edhe vetë nuk e kam kuptu me ka e ke mirë nga këta vla, me ka e mirë nga këta. Vetëm Morena Taraku, tas njerë nuk ju kam gjujt, së më ke pati ju gjujt Morena Taraku. A ta ka që lokacionin, bile? Po, për këtë politikanëve, asnjëherë në jetën time s'kam qenë dhe nuk kam qenë deri të vdes argati askujt. Partner edhe mund të jem, po të dojsha me qenë argati dikujt me knasin më të madhe jetës time, isha bo argati Titos dhe nuk e kisha sakrifiku tërë jetën time, tërë rinin time, që në gjeneratën time kam qenë pa dyshim studenti maj mirë dhe ju më burgos në vitin 1981 pëse kam kundërshtu Titon, që ka qenë mbreti i Evropës. Që që mbi bazën e kësaj kam e vazhdu me qenë njeri i pavarur, unë mund nesër t'jem pjesën i partije politike, por për shkak të dashurisë që kam ndaj një partije, mundën pikrisht partinë time t'a shoj mas shumë ti. Të kuptoj. Më thua, Milaim, me cilën nga ato parti që sa po përmendëm do kishe pas dëshirë me qenë partner? Ta di pak a shumë, me cilin do të kishte shkuar më mirë, ose me cilin do kishe pas dëshirë me pas një partneritet me qeverisë bashku, për shembull? Tani, e vetëmja autostradë që më ka bashku me Albin Kurtin, ka qenë fakti se Albin Kurtin nuk është hajdut, por është njeri totalisht i paditur, njeri totalisht pa eksperiencë politike, njeri i cili abuzon me budallaleku në pjesës dërmuse të shqiptarve, të cilët e dëgjojnë duke folë dhe nuk e kuptojnë asë një fjallë se qëfar thot Albin Kurti, dhe në bibazën e kësaj historikisht në shqiptarët e kemi qujtë të menqur një njeri të cilin nuk e kemi kuptuar se qëfar po thotë. Dhe po t'i pysë shqiptarë në gjithë botën se cili fjalim e Albin Kurtit kujtohet ty për shembul në parlament, nuk din me ta spjegu. Albin Kurti ka orë në pushtet duke e sha Vučićin, duke e sha Hashim Thaçin, duke abuzu dhe duke e qujt flamurin e Kosovës flamur Lara Lara, duke e sha Ahtisarin që është babaj i pamërsisë Kosovës, dhe duke i shohë gjitha vendet përëndimore të cilat janë akcioneri kryesor i pavarësisë edhe i lirisë të Kosovës. Prandaj, me Albinin më lidhë vetëm fakti që nuk është hajdut. Në anën tjetër, në çdo parti politike, edhe në LDK, edhe në VV, edhe në PDK, edhe në AK, kam miq, kam njerëz me cilët rri, flasë, por që dorën zemër, koncepti im për formimin e shtetit Kosovës ndryshon në mënyrë radikale nga këta lider politik. Për shembull, si kur Albin Kurti
të bante një marveshje me mu se nuk do të përzijin politikën e jashtme, por do të merrej vetëm me renovimin e shtetit Kosovës brenda për brenda kufive, nesër kisha me hynë vetë vendosje. Ose, për shembul, si kur Kadri Veseli të bindej që Partia Demokratike, zbashku me Lidhjen Demokratike, edhe me AK-n, edhe me Nismen, janë shkatrimtar të kryesor të shtetit Kosovës, por që të më thosh të përshembull, oke, Milaim, e di edhe të kuptoj që më të vërtet 20 vjetë e kemi po mund, hajde të ne, po e renovojmë partin, nesër isha hy me Kadri Veselin. Tjetra, Alianca përshembull, dihet që është Parti e Dugagjinit, dhe Ramush Haradini vazhdimisht merret me ndërkombëtarët, sepse e din që brenda për brenda Kosovës se ka bërë shumë bërlog. Dhe duke u marrë me ndërkombëtarët, ai shihet që nuk ka asnjë projekt, asnjë vizion për ndërtimin e shtetit Kosovës brenda për brenda Kosovës. E mos flas pastaj për Nismen, që janë zorra e trashë Partisë Demokratike të Kosovës. Do thotë, krejt mucihanët që i ka bo për dëkëja, jënë grumbullu të Nisma. Dhe une, në fakt, hyra në Nismë duke i besu Jakub Krasniqit, se me ndojsha burri burgosur, profesor e kam pas, dhe me ndojsha që kë njeri nuk ashtë i korruptum. A mo kër hyna Nismë dhe poshë që ajë, edhe mocat në tavani ka punësu me djem, me vojza, me vlozën, me qika vlozënëv, djem të vlozënëv, në përkrejt institucionet e Kosovës, atër i qova durët nga Nisma. Kështu që une përmira kështu në fund përgjigje si dashur, mendoj dhe sot kam bërë një shkrim, që pa ndryshu popli Kosovës edhe poplin Shqipëri, nuk ndryshon politika. Ne jemi ata që 2 vjet, 3 vjet, 4 vjet e shojmë një parti politike dhe në fund prapë ja japim votën. Të kuptoj. Atëherë, i pyetje që mbeti mendje duket një gjuar, thoje që Albin Kurti ka ardhur në pushtet duke shar Ahtisarin, duke shar miqtan ndërkombëtarët, duke shar andej këtej. Si ka mundësi që duke i shar këta që janë njerëzit më të dashur për Shqiptarin, i ka votat më të shumta se sa partit tjera? Që të tregoj pse. Sepse shqiptarët janë pro-amerikan, janë pro-europian, edhe si ka mundësi pra që e apin votën një personin që ka në pushtet duke shar Amerikën, për shembull? Si që fejë? Qëllëtin pse, ta jap një shembull. Në rrasë se unë e baj një analizë serioze, shumë serioze, shumë edukative, në që se unë ju baj apel njerëzve që në faqen time të Facebookut, ose në faqen tane, me më kundërshtu me mendime me analiza, o mësë me më sho, mësë me më sho namën që kam të zhdukur, e të vrarë në luft, që kam familjarë të vrarë në luft, që unë ju më këtë në luft, ata, do me thonë, krejt këtë shkrem, e lexojnë dikun 700 veta. Në qoftë se unë e nxjerr në foto Morena Tarakun pa brek me bythë në gorë, i kam 20.000 klikime. Ky popull është pornografik. Ky popull është aqë pornografik, aqë që i tredhur në trunë, aqë që i shpërlon në trunë, sa që krejt fajnë e ka që 70 vite Ministria Arsimit. Ne jemi njerëz të cilët jemi me diploma analfabet. Për shembull, në qoftë se ti e kritikon Sali Berishën dhe ju thu njerëzë në Shqipëri e në Kosovë që Sali Berisha me Gramoz Bashkon e kanë kollë edhe shkollat edhe fabrikat, se kanë thonë janë fabrikat të Enver Hoxhës, e kanë sill edhe luftën e civilet 97-të, ta shqohen krejt këta që janë me Saliun edhe të shojnë pa kur farë logike. Në qovë se ti njerëzve i thu që Hashim Thaçi e ka bon shumë për logë politikën e brendshme të Kosovës, me privatizim, me borde, me qdo gjonë, po Hashim Thaçi nuk është traltar,
nuk e cëpton Kosovën, nuk ashtë mik i Vuqicit, nuk e shetë Kosovën, quen edhe të shojnë simpatizant e vetë vendosjes edhe të partive tjera. Në që se ti u thu njerëzve që në lidhën demokratike të Kosovës ka njerëz shumë të mirë, të ndershëm, të dignitetshëm, quen e të shojnë partiz demokratike. Në që se ti u thu njerëzve që Ramush Radini ka qenë luftari ma i famshëm i ushtrisë shlirimtare të Kosovës që ka ngerë i gjallë, por që në politikë nuk ka haberë, nuk merë vesh, na ka konfrontu me bashkësinë ndërkombëtare, na ka lujtë nonën me taksën, quen ta patriotat e Facebookut që rrine për Banhofa, të jomër turkisht kebat, edhe thojnë, që shmëre, po Ramushe ka bloku Serbin, po ja ka kojtë nonën bre Serbis, po këshyre bre qaj ka bo Serbis, që që nuk, që tu ashtë problemi, edhe me Albin Kurtin, që se i thunë njerëzve, që Albin Kurti ka orë në pushtet të e qujt flamurin e Kosovës Lara Lara, të e shoha Tisarin, të i mosuqun parlament për hymnin e Kosovës, të i rajtë se Kosova komu bashku me Shqiprin, të i abuzu me patriot, me të burgosur politik, me mërgjimtar, dhe në bitë gjitha me fukaro dhe me të papun, kanë muqu këta taliban të mendimit të Albin Kurtit, që janë sekt fetar, sepse Albin Kurti ka rajt edhe ka thonë gjatë fushatës se në që se unë e vinë pushtet, ka me luftu islamofobin në Kosovë, që nuk ka asni islamofobi prej 120 gjamive, në Kosovë mas luft e ndërtu 860 gjami. Do thotë, këta njerëz nuk kanë logik me të dëgju që ka po fletë, që ka po analizonë, që shpo rezonon, dhe në fund fundit, me thonë, po më falë, kush është tu e thonë këtë mendim? Unë i kam 57 vjetë, unë kam eksperiencë punës 20 vjetë, unë kam punu në Suedi dhe kam në shtetësi suedeze, unë me motek, ne i servi dhe jetoj në qyri, unë krejtë botën e kam hapur ku du jetoj. Nuk e them këte për ndonjë interes personal time, amo, në qofë se unë, thamë që një shqiptar mund tjetë 20.000 euro për synetin e djallit, por nuk i ka asë 20 libra në shtepe. Unë e thamë këte sepse më vjen kesh prej atina. Që që duke dasht me po popullin tim sa ma mirë, jam kritikus edhe Gjergj Shpishta, edhe Fajkonica, edhe Luiz Gurakuqi, edhe plotri lindas tonë e kanë kritiku popullin e vetë sepse kanë dosht me po ma mirë. Që që kjo është bindja ime, u tanë. Të kuptoj. Kush do i fitojë zgjedhjet e ardhshme, Milajm? Tani, e para, që ta din të gjithë teleshikusit e emisionet tanë, nuk është lidhja demokratike e Kosovës, cilin unë dorën zamër gjithë të din se as Albin Kurti nuk ka kundështor ma i madh i Isa Mustafës se sa jam une. Por, nuk e ka rëdzu lidhja demokratike e Kosovës Albin Kurtin. Kur që rëdzoj? Albin Kurti ka dalë vetë nga qeveria. Albin Kurti nuk ka dosh të përballet me procesin e dialogut një, dhe nuk ka dosh të përballet me gjykatën speciale dë. Albin Kurti gabimin matë madha dit në parlament, në djalimin e vetë të ka bo, kur ka thonë që unë isha të presidenti Republikës Kosovës të zote Ashin Paci, dhe tha që në tha, hajdo Albin shkojnë shtëpin e bardë edhe heqim qafër që sërbi. Ky tha unë, nuk shkojnë mas Ashin Paci në shtëpin e bardë, në një vend ku do të nënshkruet një marveshje damshme për Kosovën. Madje, për ilustrim, që t'jem korrekt në citat, tha, unë nuk shkoj asë shtëpin e bardë, asë në shtëpin e kuqe, asë shtëpin e gjerpe. Unë, si kunder përgjigje i thash, unë do të shkoja në shtëpin e bardë, edhe me listën serbe, vetëm për ta hejtë Serbin nga qofa. Do thërë, kërë u tregu asë i naqori ma në raport me Ashin Paqin, sot që tha unë nuk shkojnë në shtëpin e bardë, edhe
20 ditë me radhë, çdo ditë, në çdo studio televizive, në çdo shkrim time, i kam thonë Albin Kurti, Ramush Haradinit ja ka thyt qafën, taksa, ty ka me ta thyt qafën edhe goshtin korrizor. I kam dhosë signal që me Amerikanët nuk mundet me e kru as Zvicra, as Merkeli që i ka 83 milion banor, as presidenti Macron e as Anglia e lemo për vendet e vogla si Austria, Suedia, Norvegia e tjera. Prandaj, ky, duke mos e dit vetën që është një plesht, në krasi me elefantin Amerikan, ja nisi me u talë me Grenellin. Grenelli nuk është Grenell, po Grenelli është përfaqësu si shtetëm bashkurat e Amerikës dhe i presidentit Trump. Ne sërbim demokratë, ne do të bëjmë me demokratë, ne nuk jemi vend që i përcaktojmë agendat e politikës ndërkombëtare. Edhe në fund durxum, tani pas rrëzimit, unë personalisht mendoj që kryeministri i ardhshëm, brenda një afati shumë të shkurtër, do tjetë profesori Abdullah Hoti, qeverin do t'a udhëheqë lidhja demokratike e Kosovës me aleatet e saj. Me vetë vendosjen? Vetë vendosja do kaloj në opozit, vetë vendosja prap do armatoset ashtu me gaz lotësjels, do dolin rrug, do gjujnë me gurë, kjo është platforma e tyre politike, kjo është kauza tyne. Albin Kurti e vërtetoj që për 51 ditë boni vetëm gabime. E po të shansin historik për ta drejtu Kosovën. E po të shansin historik për ta spastru Kosovën nga krimi, nga korrupsioni, nga foqet e zeza, por u tregu shumë politikan i pa ditur. Vjosa Osmani doli mendim ndryshën nga LDK-ja për mocionin e mosbesimit. Edhe unë kam dalë ndryshën nga nisma, por ma ka ngull nisma. Qa do të thot kjo? Po, kur delë ndryshë, edhe unë kum shohë nisme në parlament. Qa do të thot kjo? Do ngullit edhe Vjosa me këte? Vjosa veç ashtë ngulla, ma akoma nuk po shihet ngullja asaj në opinion. A mos ngullit edhe LDK-ja pa Vjosën? Nuk ma hamendja, dëgjo, historikisht ta dish diçka që Ismail Kadarin me prumë në Shqipëri, pa mbështetje në një forse politike nuk fiton as 2% votat. Kështu që Vjosa Osmani votat i ka fitu në krah të lidhjes demokratike të Kosovës. Vjosa Osmani, o tishte parimore, kështë do të dorëheqen nga lidhja demokratike e Kosovës në kohën kur ata e kanë tërheqë zvarë Donika Gërvallën, vajzën e Jusuf Gërvallës, që nuk e pranun me hy në mbledhjen e lidhjes demokratike të Kosovës. Kështë që Vjosa nuk njëhet në opinion shqiptarë që ka parime, që ka vendosmeri. Madje, po të them që dy persona janë personazhet kryesore që ja kanë ty qafën Albin Kurti. Hakia Bazi, zëvendës kryeministri i qeverisë të Kosovës që vjen nga BV-ja, që është njeriu ma spekulant, ma abuzus, ma matrapaz, dhe Vjosa Osmani, e cila nën Rogoz, nën gjethin e fikut, i dha forcë Albin Kurtit, duke mendu Albin Kurti që Vjosa ka fuqi vendim marrëse në lidhjen demokratike të Kosovës. Dita kur u rrëzu qeveria, u vërtetu që Vjosa ka ndikim zero në LDK, sepse po të kishtë ndikim nuk ishtë rrëzua dhe qeveria. Të kuptoj. A do jesh pjesë e fushatës zgjedhore në zgjedhje të ardhshme me Milaim dhe me këtë do jesh? Apo do garosh vetëm? Jo, une për vetën time do jem pjesë politikës në zgjedhjet e ardhshme, por une kam para vetës, aqësa une shof të ardhmen time, para vetës time janë dy parti politike, me cilat në disa pika puqem, do më thonë është Lëvizja Vetëvendosje edhe Partia Demokratike e Kosovës,
në qovë se këto dy parti politike, cila do prej tyre më pranojnë kështu si që jam, pa i ro pishman asë një pik e asë një presje që kam polë, qovë për Kadri Veselin, qovë për Partin Demokratike, qovë për Ashim Toqin, ose e kundërta ato që kam polë për Albin Kurtin, dhe levizjen vetë vendosje, une mund t'jem në këto dy parti politike. Nuk e shof vetën në ndoni parti tjetër, kam shumë me që në lidhjen demokratike të Kosovës, por nuk më pëlqen tempoja e LDK-s dhe nuk më pëlqen formati edhe mënyra se si ata morën vendime. Lidhjen demokratike Kosovës historikisht nuk ka morë vendime preventive. Do thotë, para se me u vra njeriu, ata nuk morën vendim me stopu vrasës. Lidhja demokratike Kosovës merë vendim kur ti je mo në arkivoj. Në qovë se pranohesh nga vetëvendosja, dhe vetëvendosja, si që thejti më parë, do dali me gazot në lotësielës, me gjuajti, me të mosje, me këto. Do jeshtë dhe ti pjesë e saj, apo jo? Ose... Po, absolut jo. Jo. Absolut jo. Edhe e kundërta. Unë do isha brenda Partisë Demokratike të Kosovës, por në qoftë se Partia Demokratike tani ti do futesh në vetëvendosjen në qoftë se pranohesh, për të ndryshuar vetëvendosjen apo për të bashkëpunuar me vetëvendosjen, se ka dy rrugë. Jo, më fal, është problemi në partije politike, a e pranon Milaj Mzekën me të gjithë bagazhin tim politik që kam publik. Ata i din fjalimet e mia në parlament. Do thot, vizionin, kauzën time, unë e kam bërë qartë. Amo, unë nuk hy në vetëvendosje, në qoftë se ata e parazojnë Ashim Toqin me Buqiqin. Në qoftë se Albin Kurti mendon, që e kupton politikën e jashtme, ma mirë se sa presidenti Thaçi, unë s'kam qka lypi me nejtë me te, sepse Albin Kurti është për politikë ndërkomtare, si kur një fmi i klasës 4 fillore në krasim me Ashim Thaçi. Kosova i ka dy lider politik të njërë ndërkomtare, Ibrahim Rugovën e Ashim Thaçi. E vërdet është. Unë edhe Albin Kurti, kemi dëcu ndoshta një 70% libra ma shumë se Ashim Toqi. Por nuk e kemi eksperiencën e ti politike në raport me ndërkomtar. Që që në qoftë se vazhdon Albin Kurti me e qitë si tabel qitë se Ashim Toqin për tradhti komtare, për ndarje të Kosovës, për këte, për atë, unë s'kam sa me lypa tu. Në onën tjetër, në qoftë se Kadri Veseli, po flasë njërë hipotetike, më merë mund parti, dhe nesër del në një konferencë shtypi dhe thot që Albin Kurti është hajdut. Mos të mendonaj që unë nuk do dal në konferencë shtypi mas 10 minutat, dhe të thëmë që krytori partisë time ka rajnë sepse Albin Kurti nuk është hajdut. Qartë. Që që... Këtëja problema është me ata me më pranu dorën zamër. Të kuptoj, da shumë Milaj Mzeka, shumë falendet për teje për kohën që gjete dhe u inkuadrove në Folship Show, në këtë lidhje virtuale. Falendet shumë, për të qafoj ty dhe krejt mërgjimtar që i kemi ku do në përbot. Kësë e ki, Milaj Mzeka? Falendet. Shumë respekt, falendet shumë, fala familjes. Falendet shumë. Gjithat mirat. Ishim me Milaim Zekën, politikan në Kosovë, miki imi dhe njëri që flet hapur, si që thamë, dhe neutral, si Zvicra. Faleminderit shumë, Milaim, një biga për ty.